Word and a Ljubina Lajn, de Viki Lipsa, Menitem Jatranc is ismerte Ljubina Nemreševas. Nekohanel, kur pojoklojem i fazës finale, që një marveshjë të mundshme në mjetë Kosovës dhe Serbis. Qështja e Ljubina Nemreševas po diskutohet nga më të ndryshmet. Nisma e kundit të presidentit Kosovar Hashim Thaçi që tre komunat Bujanoc, Preshev dhe Veç do t'i bashkangjite teritorit të Kosovës në përmjet një korrigjimi të lehtë të kufirit me Serbin, po kundërshtohen fuqishëm nga kryeministri Ramush Haradinaj dhe opozita kosovare, derisa liderët politike institucional të Luginës së Preshevës po përsërisin vullnetin e shqiptarëve të Luginës të shprehur më 1 dhe 2 mars të vitit 1992. Me të drejtë bashkangjitje me Kosovën. Megjithatë, ideja e presidentit Hashim Thaçi qetësisht po përkrahet nga kryeministri shqiptar Edi Rama, ndërsa fuqishëm ideja e shkëmbimit të territoreve apo korrigjimit të kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë po e përkrah kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, zoti Nexhat Daci. A mund të arrijë një marrëveshje e proklamuar win-win ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Dhe se a fiton Kosova më shumë, apo më pak, nga një marrëveshje me Serbinë në ndryshim të kufive, do të diskutojmë sot me tre të ftuarit që janë të paralajmëruar nga Kosova, por kemi sot dy mysafir, zotin profesor Nezhmetin Spahiu, politolog, profesor doktor. Mirë se keni ardhur. Profesor doktor Mazlum Barabiu, profesor universitar, në anën e djathtë, dhe ka që i paralajmuar për pjesëmarrje ka qenë dhe zoti Ilir Deda, deputet në kuvendin e Kosovës, por si pas informacioneve në pamundësi për që sot a i ka patu disa punë të tjera dhe nuk ka mundur të jetë mysafir sotëm apo panelisht i tribunës të sotëve. Atëherë të nderuar të pranishëm, mirë dita dhe mirë se keni ardhur në tribunën e sotme, zhvillime politike në rajon, me tekst veçantë në pjesën e Ballkanit perëndimor. Ndërruar të pjesë marrës, para se të fillojmë me panelistët, ju njoftojmë se tribuna organizohet nga portali Ljubina Lajm, me tash dhe pak më parë, dhe Wikileaks, me Selinë Bujanoc, ndërsa të gjithë ju në fund të panelit nuk parashtroni pyetjet e juaja nëse mendoni apo keni dhe një pyetje që ju intereson. Bisedën e sot me po afiloj me pyetjen e radhës se sa është e mundur arritja një marrëveshje përfundimtare Kosovë-Serbi, temë e cila po diskutohet në gjitha vendet e rajonit dhe globit. Një interes jashtëzakonisht i madh për gjithë qytetarët e komunës apo lindjes Preshevës që dojnë të marrin informacione rreth kësaj teme mjaft të rëndësishme. Bisedën po afilojmë zoti Spahiu nëse mundini na sqaroni rreth kësaj teme. Ju falënderit kam mesin, dhe shanë që gjendë të para jush, të bisedojmë së bashku me ato që farë dim edhe që farë mund të mësojmë njerën nga tjetëri në të kohë mjaft delikate dhe mjaft të rëndësishme e vendimtare për Kosovën për Ljubljanën e Preshevës. Kërë po them vendimtare, po dhe vendimtare dhe më vëndë sepse tash në në cilën vendimi, po në fakt e është për ne si shushi në Kosovë, në në partë, po më pat të në rëgjim ke mujtë me bo dhe në tanë që më me bo këto 20 vite. 20 vjetë kemë pasë po, që në të shmojmë si shushi që të tregohemi para botës se mund të funksionojmë si shoqëri që mbajtja jonë në Serbi ka qenë e pa drejtë dhe që i ka pengu shëllinën tonë. Nërsa lënja jonë e lirë do të thoshte që ne në hapër perspektivë va mundësi i zhvillimit. Tani, naturisht, përveç kërkoshe Kosova nuk ka një zhvillim, kërkoshe Kosova nuk ka të regu se është në mëndu për mësje në Serbi, ka më përritu një zhvillim më të mirë, se sa kërë ka qenë në Serbi, por pritët tona sigurisht që janë shumë më të pulta se sa ato që kemi pasë se cilin nga një. Kjo vlenë edhe njësaj dhe më për Serbi në
srednjesel, pa snesel, vendar se če ljudje pa še židet v solo, da si bude, a šom da je to prizomje, evo da to neče staš na bom lahat, da je staš kaj me je kdo možda lukor, a to je vas ne zazvijede, no ta šom se u u kumbri ljubina, da ka prošvaluma šom kaj večer mi po solo, na kaj večer mi na Srbiji. Në një pyetje në një konferencë në Beograd, ku ishin pranishëm edhe shqiptarë dhe serb, në shqiptarë nga Kosova dhe serb atje, që organizohet ambasadë gjermane, shtoi një pyetje në gjerman që tha, a do të pranojnë që serbët tha që qeveria e Kosovës të ndërton të autostradën nga Mirdari deri në Nish, dhe që kjo autostradë të quhet e Premërgove sa dhe Mishanit. Unë atër umrita dhe është po, më të bëjmë pyjtje në kondërët. Dhe të ndërtoj Serbia me një autostradën për me dorë dhe në Prishtinë, dhe ne dhe të shumë atë autostradën Aleksandr Vučić. Dhe atër umrit një në Serbë, tha, po mirë, tha, nëse ju e zërë pëngon të kë me gjithë damin Aleksandr Vučić, pëse atër e një ndohë për njëmë, pëse kemi të duhë ndohë për njëmë. Është po pikrës të pëse, kërë të një posë për shtetë në Kosovë, sa një marë autostrada, në milion të pashvillun, edhe në tashkërim shiru për juve, tashkëmarojnë autostrada. Kjo është arsyja, pëse na pëndoj kemi njëftu për me konë të lijet, edhe për me qenë të pavarë, jo pëse kemi sy të zijat dhe. Kjo është shkallëkut, në kjo është arsyja pëse ne një shëshri i bërëtan për me qene pavarë, për me firu, për me në redosve për patën e me. Ta një grusën përso ka meru që 20 vite, edhe një gjë nuk ka përfundu. Dhe më nduk sa e ka përfundu e me një pashën mes NATO-s edhe në mes të Serbisë. Po jo në mes pashën mes Shqiptarëve të Serbë. Jo në mes pashën mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe momentin kërë Kosova ka shpallë pavarësi dhe Serbia nuk i ka pranuar të, vazhdon betejë për njohjen nga Serbia. Pse është rëndësishme në njohës? Natyrisht, jo vetëm se Kosova ka dalë prej këti shteti, prej Serbisë, po është rëndësishme për përshkak që është qini më madhë i Kosovës. Dhe për përshkak që Kosova i ka vetëm 400, Maqedonin, Shqipërinë e marrë në zi, dhe me Serbinë përgjëzohet në shumë të njënja, me Serbinë është shumë e rëndësishme për Kosovën. Ma tje është rëndësishme edhe për faktën që disa shtetë aljate të Serbisë, në përshiko dhe rëpsim e kine, nuk e mundësojnë Kosovës antasimin AFB, pikërish nga nga qëndërinë e Serbë. Natërish, pranimi nga në e Serbisë, pavarësisë Kosovës, nuk do të thotë automatikisht edhe njohin nga Rusia ose Kina, por gjithësëse është një procedurë shumë e lehtë, është një politikisht, në më tonë është shumë e pranueshme, që nëse të ka pranua e këtë cilët tike dagë, me të pranua edhe shtetet të tjera antarët të komunitetit ndërkëmtarë. Këtë proces i njohës, është zakonisht, një vend kërë ka sundu një vend tjetër, është argumenti i fundit që e ka ndorë. Qëka dhe të thotë? Por ti kërkush nuk ndjenë që një teritori më shkut me pëndrej bashkë me qefë. Përshirë, edhe Kosovë ka shkut Serbisë me dhumë. Më thonë me dhumë, me luftë, edhe me intervenimin e nërës. Dhe tani, për me njoftë, kjo është argumenti i fundit. Aja të shënë me nëzirë dhe qka. Me nëzirë dhe qka që për me bokët këta. Për ndërinë së nëme, kur u ka shkut Greqia, në vitin 1929, nuk e ka njoftë pavarësinë e Greqisë, edhe përsa të ka njoftë dhe fëshitë në vladë, fëshitë evropiane. Dhe atëherë, qëllie Greqë është të rumë i pagut 13 milion franc dollari, për ndërrisë osmane, në këmbim të njohës, dhe kjo ka ndohë 5 vite mas
Kolona pa spava vsi se prečiči, na Vikilime te še toto pes. Kosova, po bon, taš, po bon, 22, taš, še njim dela dvije tori, i špoda spava vsi, za to mažnog na Marjohen, gdje to vidite po besedovi za cilj za tje čmimi i soje, čmimi i soje njoge. Dve, besedime še kanë qenë në Bruxelles, kanë pasur një, një sukses, për është mund të themi që kanë qenë krejt pa sukses. Kanë pasur dhe, por i larg atyre pritjeve të cilat kanë qenë, se dhe mos për Kosovë, se të shardër të Por, sigurisht, edhe për Luginën, për shkakun që relaksimi i madhënjë Kosovë-Sërbi është një gjërë shumë i mirë për Luginën për shtetës. Dhe tani, në kemarët të një të kjo që në fazën finalit të këti dialogut, kur të ndërhyrë edhe në shtetë bashkëpërë të Amerikës, kur presidenti tamë ka dërguar letra në Do të flasim për këtë vit, patjetër me mundësinë vijuese, por do doja të kam një minutë duke patur parasysh se prezant tani kemi këtu gjitha nivelet e politikës në Luginë për Shevës, duke filluar nga deputeti popullor në parlamentin e Serbisë zotin Fatmir Hasani, kemi kryetarin e komunës së Preshevës zotin Shejt Kamberi, kemi kryetarin e komunës së Bujanovcit zotin Shejt Kamberi, kuptohet. Kryetarin e Këshillit Nacional Shqiptar Zotin Edhe Mustafa, si dhe kryetarin e Kuvendit Komunës të Preshevës Zotin Sami Sariu, si dhe funksioner të tjerë të institucioneve komunale në Komunat Preshevë dhe Bujanovës. Ne i përshëndesim për interesimin e tyre që janë sot këtu në të tribun, por pyetim dhe që ata në lidhja me interesimin e politikës shqiptare në Kosovë, sepse ka zëra polemikat të ndryshme, sa i përket që është jesë bashkimit me që potencuar të ditë. Tu deshat në lidhja dhe unë, pikrish, ishte pyetja. Po, tani, ne nuk mund të flasim, po ndoj, a jemi të fora kundër, dhe mund, sepse në parim, për të se në nuk shumë një dokument marveshë, një draft marveshë. Për shambull, nëse do më pysje, adhe që të komplet kopirë katastrale i komunës me dvegjës, për Preshevës, Bujanovcët, Bashkohet me Kosovën, në përshem për, se kjo është një e mirë gjotë për Luginën, një mirë për Kosovën, por që ka në qofë se shtrohet pytja që kjo përgjimë kopirë, në kuptam vëdhëm njësa fshatra të komunës të Bujanovës dhe të Preshevës, mjaftushëm që më shqiptarët më sërpo shumicë në Bujanovës, përshamë, pasën Preshevë. Ljudinë më mirë geografinë të dhe se cilat fshatra përshamë në Bujanovës dhe të Bujanovës dhe në njërë që më në Bujanovës dhe të Preshevë shqiptarë shumicë. Që kanë që ofte të zonë, po spekulojnë, nuk i kam shifër të qartë në përndoj, po nëse të zonë një që Tërnovci, edhe mbetet Komuna Bujanovci, pa Tërnovci, shkonë në Kosovë dhe pjesë tjetër ngellet në Serbijë. Sporet du të ashtojnë pyte në Luginë, a i një për një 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 gjithë tjetë? Jo. Dhe dyta, do vënë, kur po plasim, ne duhet të dinë që farë kërkallë. Unë jam i bidur, unë jam i bidur që atë marveshën që me gjallës kanë bërë kabinesi i presidentit Trump dhe i presidentit Putin dhe i presidentit Vučić, sepse rusët amerikanët nuk mund të vendosin pa Vučić, po mund të vendosin pa shumë falqin. Kjo është faktisisht e vërtetë. Edhe, unë jam i bindur që të marveshën finale nuk e ka parasysh as presidenti Kosovës. Ati e shtonë që mund të ketë një përgjim kofirë, mund të ketë një pështonë, andaj këndaj, por qka saksesht dhjetë qka kështë rëdëshu Kosovën. Këm dhe atër thotë, presidenti të ashtë, thotë, shumë qartë, me bashkurë në gjimë në Preshevës, mësë me banë veriju në Kosovës, me marë një ohen të Sërbisë, por... Si për i të lotë, a do të ndodhë të jaseshin të? Në më në kamë mëllet që kjo mësë ndodhë
НС, ВНДС, когда и президент Вучич вени и пит на атентат им, лаш по мен шун барвейш, тил, це ай, дешран, че дешкам енцерен, мрамба. Да и интереси, он и интереси, интереси и Косово сош, потому баш ту Георгина не е Косово, пор, интереси Сърбис, не баш промедлон Георгина, промедлон да штандо ни в шат, на мнюр, че ай ме зил, ose eventualisht është dhe qytetin e Prishtinës, po ju kjo shumicën fshatër e Prishtinës, në mënyrë që më mësër posë për ka komunë është shqiptar në Lëvinë. Dhe pjesa tjetër të kërë të qenë, do më nësi bashkohet Bronin, së zonë, pjesa në vetër teritorin, Prishtinës, atëherë, faktikisht eliminohet kjo Prishtinë, përndë problemin shqiptarë, dhe kjo është një interes, që të pak të në mëndësim, në mëndësin e leadershipit sërb, ose në mëndësin asoj shfarë Sërbije ka po gjitha rusët në dherën e tani në Balkanë, në ishim sërbi. Por, cili do tjetë e pazarë përfundimdore në dojë që ata veshjen mërmesh, të kabinetit e këtyre të rejë presidentve, kur do të shpallohet, ne do të shohim. Por, unë mendoj që nuk duhet të të që më thonë gudrimi për të punë, unë këshëllu përndoj të gjithë juve këto që e minë lëgji, që mësë mirë acaru mardonin për sërbët, sepse të ke punët të të dvarët nga juve. Nështë nuk të dvarët nga Vëshqishit, nuk të dvarët nga sërbët e Gojanovcët e Tëgjines, të farët se të ke punët nësë atyri në interesën në bëni pazar, edhe i sakrifikojnë. Dhe që shkandohë edhe në leadership i Kosovës, përndoj, mundet me ndohë që më sakrifiku juve, kjo në natërështë nuk do të ndohë të mund të gjenë asë parë mirë, por nuk kërë kështë që nuk kanë ndohë në njërë një sëri. Shtetë shqiptarë, shqiptarë, Tirana zyrtare, gjatë historisë së një qindjeqare, ka shumë raste që për interesat të brendshme ka sakrifikuar interesat e shqiptarëve që ka qenë një shkufirme. Një përgjë. Adhe nëse Kosova për të mësë qytit. Një nuk e një përse që mos të prishme dhe acaroni raportet, po para pak ditësh ishte edhe presidenti i Serbisë në komunën e Bujanovcit që vizitojnë dhe anashkaroj institucionet më të rëndësishme komunale që është kryetari komunës dhe kemi deputetin, kemi dhe institucionet tjera, si e shpjegojnë të? Po, kështë politikë e ti, politikë e ti cilën do më hëndë një president e një vendet demokratikë, si përshme në tapën. Unë përshamë po të isha president i Kosovës, dhe po shkojme në një komunë që dominohet në sërëtër, nuk dhe të sigurishë që bëhet takoj e shqiptohet atyre në komunë X, prazon cila dhe qohë përshamë, një komunë ta morim shtërëtëse nëse ku ka edhe shqiptohet, po dhe të takoj edhe liderët të politika ta që veqin institucionet dhe sërë komunë, sepse në fundë-fundit të vëprënë kodët të shtetit, në mund që të drejtanë. Por, po të isha në vend shetë kam verit, dhe më hëndë nuk dhe të mëzit të shakë se presidenti Vëshqish nuk ka orë në vendë, se nuk ka orë në takë. Më ndëjnë, kjo është... Më ndëjnë, nuk është... Nuk ka vend të përshqesua, me dhe që nuk ma nëte për qërëtarën të përshqesohen nga një politike t'ilë se sa institucionet të përgore. Besë që në nërpo dhe të merësh opinioni edhe nga kryetari komunës të qështje, tani do të kajdojmë tek panelisti tjetër, zoti profesor dr. Ramazlën Baraliu, profesor universitar dhe vetëmërja, mendimin tuaj se a do të duhet një përfshirje e dy shteteve Amerikë-Rusi për arritjen e marrëveshjes përfundimtare? Faleminderit shumë, ju falenderoj të gjithëve për se të rani tuajën këtu është, ndërë dhe knasi të jemi bashkë. Bjen mirë shumë që interesimi të gjitha strukturave të
komunave të gjindes, kryesisht këtë dyjave të kësaj pjese, po shpresoj që nga të gjithë që ka dikush, por si të qoftë, është mirë që aktivizmi edhe qytetar, edhe institucional, jetë vazhdimisht i pranishëm, në mënyrë që të përcillen gjërat, sepse ne jemi në një situatë jashtëzakonisht transishme, po edhe delikate, kur është fjala për marrëveshjen, se a do të arritet marrëveshja apo jo, është çështje që më së paku, fatkeqësisht, ju takon popujve që kanë të bëjnë me këtë, në ata popujve tonë, cili padrejtisht tani është në situatë që të këmbej kushtimisht. Nëse shkon kjo teoria e dhe pra të bytë i fjallë, nëse në lejo të flasë, se është në kontekst të përgjithshme kushtetus juridik, që të bëhen në pazar, së më thuhet ndryshe, me te që të bëhet për arsysh se konstelacionin të punëtar është i tjilë qëfar është, nuk është i bëllishëm që shpo me dojë njësa. Nuk i kondenam faktorit tonë, pion të kufirit, a që tani pikrisht të shtrohet e tryes, që është janë në nguti para fillimit të procesit zëdorë në Bashkimin Evropian, kur dikush që pretendon të jetë eksponenti kryesor në këtë konstelacion, marrëdhënësh dhe negociatash hera-herës të indikuar edhe si shefta, që nuk paraqet temp demokratik për shoqi demokratike të konsoliduara, të cilat janë këtë rast në Jezus, që të bërë, pra neve do të konvenante që kjo çështje të analizohi një shkencërisht në atë parë, politikisht, dhe këtë një konsensus të përbashkët. Ju e dini që konsensus nuk ka asë në Kosovë për këtë çështje, nuk asë për konsensus institucional, politik, asë në Shqipëri, asë në Kosovë dhe Ndorë. Dhe asë të bashkëtin tërkontarë. Por në keq, një dokument që ka pregadit qeveria jo në Kosovë, ndër të tjera, përmen në tjarën e vetë vendosje, pra ne që e njohim realitetit dhe marrëdhënien tërkontarë, i di mirë ambi zhvitetin e komunitetit aktive, se kemi studuar në qendrat ndryshme të botës, dhe jo këtë kohën e pas fundeve, akademike dhe padashur në nëshmëri, pas një rajon, po krejt Evropa është dhe bota është përfshirë, sepse pas punë e akademike ka edhe në vendet të ndryshme, ku ka mund të parti e parve e nëshmëri, fitohen titri dhe pas taj veprovat institucion, aty thuhet që vendet ndërmjetësuse, i udini cilat janë vendet ndërmjetësuse, në këtë marveshë që është e interesit përbash për të gjithë ne, ato vende kanë të drejtë të përpilohet procedura dhe regula nga drejta ndërkombëtare. Që do të thotë, faktikisht, Qeveria Kosovës, në një dokument, në cili këto tipë platformë, si platformë do të shruat për kuvendit, e ka ndërzuar sovranitet të Kosovës. Dikuj tjetër që është tërmjetësus. Dhe ju dini nga tradita jonë që pa marë parasyrë shmitsia, me gjitha të korekcija dhe drejtësia ku të jenë parimi kërësore në një aranjman. Po sa qështë kësaj nga pyre që është vital dhe pretendohet tjetë përfundimtar kuptimin e regullimit të erë një të mardonja në nështë shqiptarën dhe sëtë. Nga në tjetër në njëni një dhe dy kushtetutës, paragrafi një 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 dhe paragrafi dy një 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 dy, qartë të zishkruen se asë kush nuk ka të drejt të acenoj, se në qëfar do forme, të zlendoj sovranitetin dhe integritetin teritorial. Dhe se sovraniteti dhe integritetin teritorial i Kosovës mbrohet me të gjitha mjetët në dispozicion. Ndërkohë që gjitha këto animacione, do të qusha më diplomatike, për të mështonë edhe gjimnastikën diplomatike, që janë jashtë zakonisht jo konsistente dhe brëngose, pse jo konsistente. Së nëra parë thuhet një ditë thuhet diqka, ditën tjetër programohet diqka tjetër,
ditë edhe të e diqka tjetër. Në nivel në thuhë diqka, në nivel tjetër, pra, varsish brenda Kosovës, për nëvoja të opinioni publik brendshëm, ose jashtë Kosovës për nëvoja të opinioni publik jashtë diqka tjetër. Kjo mos konsekuens, në ratë pare politikës institucionale të Kosovës, është të tarë vërkeqë. Në mbite gjitha, për mua, e pa pranushme. Do me dhe për gjithë qytetarë, Kosovës dhe Kosovës lindore dhe Shqipërisë dhe kujtë qokë, ma dhe edhe të Serbisë, sepse eksponent me ndikim më të madhë sa elitat të pushtet, dali me thonë që nuk duhet ketë asë korrigjim, asë kemin teritorës, asë një shumë. Da në tjetër është një obligim tjetër që gjithë ne duhet të kemi parësysh projekti Badinterit për vendimi ti, që është vendimi Europës, thot që në rast të revizive demokratike ose formatia të statuseve, të sistemeve, të i shteteve dhe teritorë të ishë në Slavisë, ku fit administrativ automatikisht shëndronë në kufi shtetërojë. Kjo fatkesisht nuk ka ndodhur të ne asë në Maqedoni, ne kemi umbur asë për Kosovën, bitra një hektar në Maqedoni, dhe një marveshje më shetë të një Loshevici që ka bëmë struktura të ateshme në dëmë të Kosovës, është aplikuar dhe është pranuar nga faktorin dërkomtar, me presionin, dhe këta edita tona e kanë pranuar. Me mojë nëzdi kemi umbur 8.227 hektar, dhe kjo është e pa kontestushme, dhe ne edhima atë që merën i me në trajtime shkencore dhe profesionale dhe jo vetëm me analiza gazetaresi me gjithë respektin dhe gjithë atyre që përpiqen për mbarë për një. Si do qohë, pra kjo marveshe është mundur të arrihet, por në konotacionet që kemi na, ne tani dhe në konstelacionet dhe kontarë, në dojë që nuk do tjetë shumë për pasan fare për shtashme në këtë moment për Kosovën dhe kutia e Kosovës që shpet e lehtë ta bëj një marveshe si pas kërkesave të qaqën cakturat të cilët në planin në bërë strategjik me që është tema juja dhe gjyrinët aktuale në rajon dhe do të shumë geostrategjike dhe geopolitike edhe gjithandej në glof, atëherë do të thëmë që të jeshtë të gjitha parametrat e kujlibrus janë të shërbuduar tash. Vetë sistemi neoliberal, kapitalist është në kriz të thellë, që nga 2008 a këndej, po gjithandej sistemi t'il, politi që shumë ga ju dhe ndështave nga kolegu im këto i dashur, që e do shumë, në zhmëri nuk pajtoni, po nejmi këtu për debat të uarë, do nuk këtë ma shumë po, se kam për kolur në orë tërë, dhe do të kisha pasur dëshirë që pikesh në ju këtu, që keni nda po për ne që bashkarisht i diskutojmë, të diskutojmë seriosisht për mirën e të gjithë për të keqen askur. Ne jemi shumë të interesuar që që në Serbin të ketë një marveshje përfundimtare, gjithë përfshirëse dhe e juridikisht obligative. Mirë po, asë një parametër, përsëri për disa sekonda, nëse më lejohet, ta them me baza shkencore, po them me modesti, dhe me përgjithësi maksimale, që asë një indikator, dhe jo faktor, me ndikim dhe argument, dhe shprejës ma dje, që në garanton neve, se qohë se përët një marveshje e tijet, qëfar do qohët ajo, si përështë që nuk dhe tjetë, si pas paralelimit dhe nga të dy anët, nuk dhe tjetë e vetë, por e vëqme, nuk në garanton asë pranimi në bashkimin rrugjan, antarësin, dhe asë pranimi në organizatë e kodët bashkore, dhe asë gjë tjetër. Nuk qëndronë për mua asë pak indikatori, se jo faktori, se Kosova qenë ka në një situatë e një konfliktit ngrirë, jo në përshështë. Kosova, keqe mirë, ne jemi i gazdo grishë pa knaqën me këtë elitë oligarkike dhe në gjitha para tyre, sepse nuk e kanë bërë shtetnat e që ta në zhvillimin e të drejt pak ma parë, nuk e kanë bërë detyrat e duhura, dhe kanë lejuar që të degradoj procesi shtetë ndërtimit pas 20 pavarësia dhe 20 vjetë gjerije të temi. Kushtimisht. Por, si do qofta, do të kjo që tash ne do duhet të heqim dorë nga këto jo. Pra, nëse, edhe nëse bëhet ajo marveshje,
Serbia nuk është asnjë faktor që mund ta ndikojë askend në Këshillin e Sigurimit që madje Rusi, që ta ja botën, ose të mos pengojë që Kosova në Këshillin e Sigurimit, as Asamblejë e Kombeve të Bashkuara që janë 193 shtete, dhe as në Bashkimin Evropian ku janë 5 shtete dhe 5 shtete nuk na kanë njohur. Dhe për më keq, të gjithë kjo diseja, kjo proces i dialogut, bëhet nga Bashkimi Evropian si vetësues, duke mos ta njohur ne, duke qenë neutral në statusin e Kosovës, duke trajtuar Kosovën si Prishtinë, pra jo si shtet. Dhe a besoni në të rast në politikën e grupimeve, dhe cilat do të jenë sipas jush përparësitë dhe metat nga psikologjia, nëse i do të papunojë? Në radhë parë, unë besoj në pushtetun, jam institucionalist që 52 vjet, prej kur jam ndorë mandor, që unë kam disa vite, më jetë ose shumë kush për jush këtu, dhe besoj pra në pushtetun dhe në ligje, cilat janë me një mënyrë apo një tjetër derivat demokratik i vullnetit të popullit. Dhe nuk besoj as në korrigjim, dhe as në qëndim territorish, as më tepër kur keni të bëjnë për territore, dy anë të kufirit territore, historikisht, historikën, diplomaci, distanca prej 100-150 vitesh është 1 minutë e gjysë, nëse të asë në përgjishtë në përgjishtë. Pra ndaj, si qenë ka, qëfar qenë ka jo që dikush do të humë, gjithë dhe gjëra dikush do të hitoj të që ose kukush zban të humë dhe tjera tjera, dhe si qenë ka, qëfar më anveshën a qenë ka jo, në qofë se marri dhe japin to, kënë bëjnë dhe vete. Si do qofë duke respektuar sovranitetet e kujta, duke qenë parimor dhe duke respektuar ligjet demokratike në ratë parë dhe legislacionet dhe mënyrën e zgjidhjes pasore të problemeve, unë besoj në një marrëveshje, por nuk janë pjekur akushet dhe aktorët të cilët janë. Nuk po flasim për këta dy aktorë tjerë që po i quajmë Prishtinë e Beograd, po edhe faktori Bruksel, nëse do edhe faktori Kremlin, që në një mënyrë apo një tjetër, fatkesisht nga ignoranca e sjelljes së qeverisë sonë, kërkohet një konferencë ndërkombëtare që nënkupton domosdoshmërisht në radhë parë praninë e Rusisë, po edhe shumë shteteve tjera këtë botës. Për një shtet i cili nga gjykata ndërkombëtare e ka fituar legitimitetin, vendimin në verdikt se është krijuar në frymë në parimeve dhe rregullave të drejtës ndërkombëtare, se është legjitim, se është i njohur nga 116 vende të botës, dhe se po përpiqet në ato rrethana dhe mundësi me ata njerëz dhe kapacitetet që kemi, se si jemi përkryer asnjë përveç Zotit, që të ndërtoj dhe të konsolidoj shtetin. Me që nuk po besoni në korrigjimin e kufive, a nuk besoni apo si e shpjegoni edhe veriun e intronizës? Ke? Veriun. Po, në kuadrë të këtyre traktativëve, për të mos thënë tash pazarlëqe, hyrë ose pas disa versionet cilat janë fatkesisht jo të sigurta, sepse si duket, bas parimin në interesin të kontare, gjithmonë në tratativat dhe negociatat bëhen në sekrete, marveshet lidhen pas taj, dhe bëhen publik. Mirë po, si pas disa indikacioneve që këtë në si përpache, nga punimet ndryshme të mjetëve, medjave, informimit, dhe që në zhvendin e din ma mirë se onë, por ajo që ti po të emonë, që vetëm qyteti Mitrovicës mbetet, ndërka që Veriu i Kosovës ndërkoshe shkën, si këmbim dhe pas taj këtu disa fshatra dhe asgjë ma tepër. Ndërkohë që unë vetëm për ju përkujtoj gjithë ju në që të dini që një qytet që quët Kuzis dhe Artanovëm është tipi që nga të pjesë në ndejë. Dhe asë kushu ke përmenda si historianët të anartia dhe nejë për më katë, sëpse shumë pak po bëjmë për vetëm dhe po pari për po mduket që aqimi indiferent, edhe shëqia civile, edhe bota akademike, edhe bota fetare, kimi në bashkësive të ndryshme, së ma e institucionale të mësë lasin sa që në indiferencën tonë po që ditën të tjera, ne kemi kontakte edhe në zhmedini me njerës të rëndësishëm të
o trăsare intelectuală, o diplomatică, în academică, vrea ta de fason să saie mine indiferent pentru a face cu două dragnești. Și eu lungă tot n-asem miru ce prișe în mardare, că domnul am pără te ce si gjithmon me respect dhe toleranță, që është një virtyt i këtij populli, sillni pa marrë parasysh se sa na bën keq ose na ndon keq dikush me të gjithë rreth nesh, por kjo nuk do të thotë në asnjë mënyrë që dikush ta shkruaj aty, siç e bën Prishtina, do të thotë që t'ia lëm dorë fqiu ta zgjidh problemin e shtëpisë. Falem. Respekt nga lindja e Perëndimit, i veri i jugu. Miq që respektojnë, ma shumë se një askush, por miku i mirë nuk dikton, miku i mirë këshilon. Dhe nëse këshilon, mirë se vjen, nëse dikton, ju lutem ka stop. Dhe prandaj, nëse liderët ta nuk din të thonë stop momentet historike, atëherë, diçka nuk është në rregull dhe duhet ndryshojmë, por duhet ndryshojmë bashkërisht kuptimin e një aktivizmi dhe një aktiviteti qytetar, siç e na ka mësuar pra të parë Aristoteli, pastaj gjithë mendimtarët të ndejshë, do të thotë aktivizmi qytetar, zonë politikon ai që e quhet, ai nuk në kuptan kafsh politike, por kundra zi qenje politike, do të me ishte të mendoj politikisht dhe të shkojnë, pa të keqe në askuj për të mirën tonë. Zëtë sva ju, a duhet të dhjeni pesimismi të rast, por shumë një skepticizëm të drejtim. Si pas ju, shumë një të ketë një mitë të qëndërin e shira spektri kosovarët, vise të në në sërbin, apo e të rakjubitet me natër të kosovarët? Parë njeri ju do të jetë optimizë si të konë, o në këshë në natër njeri ju, se me konë njeri ju kësë vetë, më konë të cëtë njeri e të që kom e dhejtë, edhe me njësë me kojë për momentet që të linë e dhejtë dhe se kom e dhejtë. O njeri ju jetonë, në homë për në e në rëndë të shkamë, në në gjurë, njëtë dhe... Por, natërishë duke qenë optimistë, të më dhe me thonë që me konë për të tonë. Që më dhe me thonë, me me du që ke mund është me këmë të rrugë. Që dhjë në katën e të më dhe në sanitarë, edhe të me du që jetë të këmë të rrugë, vjenë atë në prytë. Dhe, shakë të më dhe thonë një parë. Dhe, dhe me qenë por të dhe qenë optimizmë tatë, në mëndu që mu e me po të tëmë edhe në fund të meranë fund pusi. Ta që së një shkenca politike dhe duhej, dinim kletëzanin mesajët kur filetë për shumë të vjenë Putinin për vratë dhe jetë një mesajë. Ta që këtë i kanë që nuk të tëmë në thamë, mirë nga për kronë të sërbim, dhjem një klub, ka që të po, qka do të me të zhë shafaj në kontekstin të është ndjidhë me Kosovën Putini? Qka do të thotë letra Trumpët hëllë me në vërshë? A për të apon të Trumpën i letër në shkruhe uqicit edhe faqet e në ndërko ku që me së pas gati keqëvish hëllë me këtë rrasë në zyren teme më në shkruhe këto marveshë nësaj do të dëmë të të mërë të kodë e sa të botët e në vitet të nësë. Jo, aje banë ato kur vështë diçka është arritur në dërëhënërë që është gati. Por po teme diçka është gati, dërëhënë kjo pa të bëjnë marveshë që është edhe të qikon e të kur i të thashe të shredzënë e këtë rast historik. Edhe më qiqin e këtë të nësë. Që dhe më thonë rast historik? Që banë historik? Historik ka ne të bojnë të qeshtë. E bojnë Amerikanë, e bojnë Fanje. E bojnë Amerikanë të bojnë, e bojnë Rusë të kinesë. Këllë më dhënë që ata kanë arritë një marveshje, dhe cilën të është hajde e penalizoni, hajde në nëshkruve, në në aspektin formalit. Qka është interesi Amerikës në ndilë me Kosovën, në se i si nga sërë paleatë, në pak e Kosovës Amerikës, përse e ka që rrugë dhe të në tërë me bojnë të rëllë komën bashkume. Edhe për me bojnë të rëllë komë që është një interes e tek i Kosovës, ajo, si duke, ka rritë një marveshje në Rusinë. Edhe në Sërbinë, edhe tash, për cilë është e pazarë që kanë bo, sa po më radhim të neve krytë për të substitutë, do në honë po dëshanë, për do me vdhe për shumë një veturë,
Po edhe hajtë më përqen që për mërë të veturën, po kërë kër të vjenë fatura atër se sa so kemi pagurë të jeto, atër këtëherë e të nërë shumë ndanë. Cilin dhe të jetë këshmim, në nëjtë apo më në këti, në këtë diskutonë. Po, ajo qëfar është mesajin, është kërë që nuk duhet në më qëpesh, nuk duhet me mendue, nuk duhet me prit, edhe me mendu për tarpën. Kë, sa mujë nëmi në shumë të marveshjes, nëse marveshjet e më bënë në nivel të tjilë, është pikpytja, në ndoj që ndështë ta përën këtë bohët, po ndoj të marveshjet, për nëse nuk bohët, nuk bohët pëse Kosova e përndështoj, pasë Kosova doli, dhe më thëndet të Shqipi, Kosova doli kondër e tjerë e tjerë, por nuk bohët për shkakën që në redojnë të një hedhë veritetën në rështë të Amerikanë. Në t'i shka më në të kërësitë edhe nësme të dhe nësë të bohë. Se ne kemi po, ata që kanë rezuar të sarin, në shkar procesit të holë, në në për fjetë penit ka shkuar tre të rrugat e qërimit Kosovës. Në raportet me sërëtve Amerikanë dhe Kinezëve, për tarë dhe t'i kështë. Edhe në fund, edhe mas që kanë bërë marveshën, mas që kanë votu rezolutën një 244 në qëllë sigurimin, për rësë kanë të du me hellë një, pëmë dhe një hellë Amerikanëve. Qa kanë bërë? Kanë prë ushtërinë prej Bosnës, edhe kanë shni i Kosovë, kanë zonë pita të kyqe. Por cilë u konë, Amerikanët kanë pasë një ato të rëzërë. Cili ka qenë? Ka qenë adulti që ta e kanë fornë Bulgarisë, Bulgarisë e Rëbunisë që në të kohë kanë apliku për NATO, mos e lënë avionat të rësë për kaluë bitë në turnë. Edhe duke mos pasë për qka ka të kalëjë me avionat për me avionat të rësë për me hinë, në për të shqip njënë s'ka mujë, ka Bulgaria jo, ka Greqia jo, në parët NATO-s, në vëndë, edhe ushtarë të rësë kanë qenë për pak me vërdej për i jetë në Kosovës, se s'kam posë që me honë, s'kam posë ka me vërdej në matime, s'kam posë ka me vërdej pushime, edhe u të jenë dhe të rrugë më pejtu me thëmë halet është që të marveshën e vjetër të realizohën. Kjo është të mund se si ka shku në kjo është në përshkënd në mërëndive në atësari. Edhe gjatë kësari, po më dhe gjatë ti procesin, ku shë e pa ndohë Kosovën? Kosovën e pa ndohë e që e kontrolanë në mështarë, këtë asë Kosovën. Forin në drejtojnë NATO, NATO në drejtojnë Amerikanë. Qëka të dojmë në qësë për shumë të forin me rrugën, në të rrheqë për shumë dhejtë dhe një përshumë. Nëse në nëshkurë për rrheqëja, popullin në këpërqenë, natyreshtë, për që dhe rrëponë, në shumë e lishtu kunder NATO-s. Ashtë, do më hëmë, këtë këto, Moj më në pykja, nëse me në vesh për përshet, shumë tjeshtë, nëse është tje sërbisht, ta diqet për teritori, caktum, po ngullë bomb, ngullë vjen dhe i të një teritori të caktum, atërë, ose bot për mund të ose pranohet që i kupit. Ne më besëm të presim të mund, ato testin e marveshjes, vetin të studiojmë atë, edhe pastaj të reagojmë në mënyrën që është të përshtatshme. Qëpar do që na në vetët shpesojmë që regjimi që do të kemë bo, për shambull, për rrësë Amerikanë në bisedët të tyre në Kosovës, që regjimi të ndaj rrësëve të kemë bo në një teritor tjetër, likon, në pjesë tjera të gjokët dhe jo të këne. Nëse kjo ka ndohë, kjo është fatë jonë. Por që kanë qovë sa Amerikanë kanë ndohë si elëshirë një bërë për kërështë në këmëbëm të një e së Kosovës, një bërë me në tërë Kosovës, me një minë për shërës, sëpse unë përse të rëjë
unë përsëzëroj nëse vendoset një kufi i ri me Luginën e Vrëshevës, i cili do të lënë të shumicën e Luginës jashtë Kosovës, dhe vetëm një pakicë të fshatrave, të eventuali qytetin e Vrëshevës brenda Kosovës, unë përsëzëroj të si sakrifikim të Luginës së Vrëshevës. Përsëzëroj që ajo është vëshmimi një për Luginën. Dhe më mirë është të bëjë komplet, kështu të sa, me reciprocitet. Me reciprocitet. Po, natyrisht, tash, punë e reciprocitetit, shikoni, po edhe kur Kosova, kur po shtet, ajo ka obligim, ajo ka obligim dhe i Luginës për shetë, po obligim dhe shqiptarëve për të që janë. Në bud, po të shtetë omë i shqiptarëve, njësë e sikurse Shqipëria. Edhe është për të por Kosova fakësisht nuk e ka të regu këtë pozicion. Vitin 2008, kemi qenë Mosafer në Topçana bashkë me Albin Kurtën edhe me të njërin kërëtoni që në komptarë që ka Jonës Rustim. Kemi qenë Mosafer dhe ona të rrë, në Shqipëria dhe Kosova duhet me të regu për kujdesin ndaj Luginës duke dhe në pare, jo e shkjo. Marun një shkodë, një spektarë, dhe të me, nuk është kërë fërë pare rëndë, për shambull, për bëgjetin e Kosovës, me ndohë 10-15 milion, 20 milion euro, me edhe Luginës për shqeve. A për Luginë për shqeve, për bëhem e ullësën, për shqeve, dhe të kalëzën kërëtare, që ka dhe në me thonë atë pare. Edhe Shqipënia, për shumë, qek, Čaj pošto je pnice u budžetu će mi pošto on će vam APR Kosova milion će na APR strile na APR kako je? A ti je jedno čiste pare će po da teritorije? Čiko, čiste, po ti për me, për me tregu prunim, për me tregu, ti më thonë, dëshmërim tonë, për me tregu patriotisme tonë, ajo të regohet për me sakrifikë. Po, të nëse sakrifikon parë, nëse sakrifikon i cigare dohen, që është ka me besu që ti me sakrifiku jetën për mu. Nëse ti se në gjenë më aqit një cigare, nëse një këmë i rronë dhe të erë, që ka të dohen? Nëse i me të dhe cigare, dohen që jetë e li. Jo, po duhet të thëmë që për në këtë po, në Kosovë që sa vjetë, që nëndër djetë shtetë pavar, nuk e di, nuk të di këtare se sa para kanarë dhe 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 Por me poste të shtrepon të kërëtëtet, shikoni që aja ku është një deputeti të në parlamentin e Sërbisa, sa por e ja për Kosovën? 5 milion, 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 5
me ato në ndërkoha shumë për t'i diskutuar. Janë të rëndësishme paketën për të polit konkretisht të saj mërket të qështjes. Po, të më thonë, nëse dëmë na me pos me kërkua që shqiptarët me pos drejta në Sërbi jashtë sa kanë sërbë të Kosovë, në do të ndihmu shqiptarët në përshim pas proporcionalisht. Dhe në proces. Proces. Do më honë në ndihmu e pas se ndihmonë Sërbija sërbë. Dhe në të nësë cila dhe të ishte zgjidhja mëjnje për shqiptarët e Lugina së Preshevës pas këtëre që folë dhe i tani. Duke patur parasysh edhe takset e vendosur 100% para pak muaj që nga kërë njësi Kosovës. Unë nuk e di sa, dhe më thonë, për vendur nëse është po një nëse të një analizë, më ka përkuar, dhe më thonë që unë jam politikë, më kam e promet të më patësian, po bërë,
Zdëgjo pa një kërkullim. Nuk e di sa dëmtohet me këtë tokë Lugina për Shevës. Së pak tënë, nëse përduës të Luginës për Shevës një dëmtu nga këtë tokë, pa një kërkullim vjetohet për shumë, sa që kash, të djetë. Edhe qëtë vlerë, Kosova mund me konsensuë Luginës duke duke kontribu me federacion, me shkollë, spital, rrugë, shka të qofë. Në mëndë se së mund të bënd prej ashtetë, në mëndë për prodhënësit, për shokën e qëtionën, procedurën e tjera administrative të tjera, a e mund të kompenzuar e të vejtë. Dhe kjo është, nëse se për këtë cilarë, zile e me mirë. A, cilën më mirë, dina cilën është cilën më mirë. Mirë, po të jetë dhe një mesaj, ata të cilët kanë mundësit të ndjekin për mes ekraneve të edhikime, ata që në kanë prezent po. A, cilën është, cilën më mirë është, në më thëmë, ajo që ato të shëmëtoshe që po që është në shëmë vizdëshirë, që ato të që përrimi bejë të Kosovës, Lugina për Shevës i kompleti bashkëndit të Kosovës, Serbia të Kosovën, Kosovë antarësohet në kumët bashkuarë, por NATO, natërështë e nuk është një problem për stej, por sa është rrallë dhe kjo është tjetër më oke. Me që se pykët të profesor Mazlumin, se i përket dhejitë të Kosovës, është duhet të shta shumica të ju edhe nuk e di një geografinë e vejivë. Shkoni, nuk është të mundur për shamo të japërës të kërë potokën e thush të zëvodha në me të temë, sepse të zëvodha është në qarë të formulës për potokën. Nuk është të mundur për thomë këmbe të trepë shaneve për japërëm lëbësarishën e zërëshonën, sepse kaleri e streqës shkojnë dhe në dërësëmërështë dhe në zveçanë. Nuk ka, do më thonë, to janë që ishe shumë të lidhërë. Do më thonë, në anëve jore, profili i Kosovës e shumë në këshën. Nuk është prej tashë. Nuk prej kohës për andërisë së smonë, ku ka është kryu shtetë ato në mësër, edhe për andërisë së smonë. Vëzëm në zëshim profili ka ndodhë prej kohës për andërisë së smonë. Ajo është shatë i dhe shatë, që është mund në cepë veriorat e Kosovës, edhe dy shatë në gjitur me të, por vitin ime që festatetit përbyrë me dy shatë të Luginës, të onë që i kanë kaluar në e kuptirët sërbës, edhe kënë nëshim të ndodhë. Ashtë në përparë mëllë, edhe nëse një kuptitet e nga të shumë, nëse të ndëshohet kërë, kishë më rrallë për ime. Dhe më thonë, me ndalë gazimozën për gjysë, mitorisën për gjysë, të trepëshën për gjysë, ose të një të trepëshës, dhe më thonë, ngellën për i. Edhe kërë kishë më mëcu që Sërbija, ose kur dhe qëtë me pasë sërë Kosovën në plan të dorës që nga, për shumë nga kagaj e mitorisës ti, e vendos një haubic, një top, atje, një ten, edhe prej aty të ke në një shanë prizërejnë, gjakohën, se në nushë. Kjo më për me shpesue që Amerikanë këtu, duke i pasu të gjitha këto shqipësime, për në fundë sigurisht e tje nuk kanë me lëvu që kufiri me ardhe e aty. Ta është nuk e dim, por është një farë loj shpesë, por në onën tjetër, mesajën që dhanë për shumë vizita e faqët edhe muqishit në gazivot, ne e këtë për loj mesajën që kura e këtë mundo për gjysë, në mundo këtë për loj, tani nuk e gjinë, në mundo të shpresim, si qëfar dhe tjetë marveshja, në ndërko, onë betët dhe mundo sugjerimi i jemi që qërëtarë në këgjinës për shesë, mos o të zemi, mësë në zemi, mësë atësirani, do më thonë, mësë atësirani mardonjët me Varshavën dhe situaj me qinjë të pësër, mbroni drejtët e juje në përësht, mbroni të drejtët e juje,
por nuk kemi nevojë me acarue, do të thonë, janë Kosova, të shumë, edhe sotë që ka pas luftë, acarimë, në prapë se prapë, po kërkojmë në fund me pas një marveshje me shtetin e Serbisë. Tani në këtë kohë, nuk mendoj që shfarë acarimi kontribon qeshës të Lubinës, e asë Kosovës, mundët vetëm me shku në dëmë të Lubinës, në dëmë të Kosovës, është mirë, të mëhon që të presim të procese, të presim e vëmendje, të shprejim mundin dhe tonë, po mundojmë të kohë se që të tjeqe më thonë që përshamë Lubina Kërshevës dëshiran më bashku me Kosovën, por mbetimi këtu, dhe më thonë, nëse edhe natërështë edhe të shprejnë që Lubina Kërshevës është kundër qëfar do sortimit të sotë. Dhe më thonë, qëfar do dizajnimit të një kufinje cili, dhe më thonë, kishë me ilonë pjesën më të madhe, një pjesë me ilonë Kosovë dhe pjesën më të madhe me ilonë në Serbisë, pëse kjo kime ne vendëm të uve rëndë të shumicën shqiptare që të ojnë të në. Gja shumë si zhullon me Serbisë. Kjo është rëndë me më shumë të shirë, do si përgjigjën pyke të uja. Nëse nuk kam që e këtu shumë i qartë në këtë qëfarë në qëfarë përkëm, që kush mund të pajtohet, për të që më thonë, që kush mund të pajtohet, për në njerëz njerëm, shumë të më thonë, dhe mund të qëllimi këse, qëllimi i ardhë i sonë këtu, që të diskutojmë së bashkë. Falenderit të Sbariu, profesor, dhe të kishte një komplimente dhe një tuaj sa përket të kësaj qështje se, shqipë një zhjidje më të një të Lubinën e Kërshevës, duke patur parasysh të minuta të vazhdim, do të kemë mundësi edhe të planishim ose të japë një të njëmit i të dhe sajë kësaj qështje. Edhe shkollë si ti në përdojnë plakësisht. Nuk kam të shka përshkuar përveç se të të dhekohë, të kajtuan një orë të nësi lodhe njerëzit përveç që gjatë shkollë se dikur shkak që i tje, ne i një gacën që përgjigjemi. Njën i fshatë ti që të keni konkrete shkurt në bytje të uja, për arsye se ko është elimituar dhe njerëzit janë lëgë nga oralit e ku në spalin e rritë të dhe në Lubinë të Kërshevës, gjithësisht në Stoja Noci. Kështë dash që ka shtërë një pyetje për profesorët. Nëse mendojmë që po mbretëron qëndrimi dhe mendimi i spektrit politik Kosovës që mos të hijet këti procesi, të korrigjimit të kufive, duke e mendu që edhe një pjesë madhe e Shqipërisë se në duhet me qenë aty këtu të koordinumë edhe me qenë ndërhatër edhe të Tiranës zyrtare për këtë punë. Nëse më mbretëron mendimi se nuk duhet me i hi këti procesin, atëre shka do të bëhet me Kosovën 20 jetët e ashme, edhe me Serbin, më të shkojmë shumë për 10 ose 20 jetët e ashme. Qëka dhe të bëhet? Kjo të drejtuar për gjitha punë? Jo vetëm Kosova dhe Serbia që jenë nërskapitur për kësaj gjendjes konfliktuose, por i gjithë të rëmë një koha pasuje për të dhejtë pasuje konfliktuose. Në rëvëvën, tash përshamë konflikti Greqi-Macedoni, që s'ka pas pasurin për gjithë tjetë në Balkan. Na, jemi këzu kër ato morën vesh, edhe shtu për të këzu edhe një marveshën mes Kosovës dhe Serbisë. Konflikti në Greqi bënë që të zonë kompanit në Gdova, ku dojnë me investu në rajonë, aty nuk interesan kush janë fajtore në fajtore shqiptarë të encërë. A ka konflikt, a ka rizik për biznisin të të s'ka, investo. A ka, i, i këtuj.
Kryshë, këtë drejtim, dhe më hëndë duke më sponsor, investimet kapitalin, fondit kompanive të vallë, në rejonë, duke ishmangë për shkak të konfliktit, dhe më hëndë mes të Kosovës dhe Serbisë, e pësën, jo ishë Kosovës dhe Serbia, po krejtë prejmojnë. Fatkesisht, gjendje në Kosovë, në aspektin ekonomik, nuk është e mirë, për më së përpon që është katastrofale, ku është një cari njësë, pjesë prejsin liberalizimin e vizën një atërë. Ku varbën e për ambasadë është te pri malë, që gjojnë punë për mejnë. Do të me afruhe perspektive zhvillimin në Kosovë për mujt me esë për para. A është mirë më kryje për më dhejë kërë proces? Mirë është. Fatkesisht, kjo varët pak pëjneve, po varët shumë për e për fëqive të mba. Këtë përdua të thonë kështë mesajën im. Na kështë pasë qërë që këtë pazarë për të prejhet, dhe më nëmë më prejhet sa me favorëshën për neve, po të përluginën, naturalishtë të me. Po, unë droje ime, dhe më tomë, e të brengja më është që pazari për Kosovën mos prejhet në dëmë të luginës, sëpse eksistant të rëzë. Që pari ndodhë Kosovës nëse nuk do tjetë në OKB, apo qëla do tjetë perspektiva? Shpeqështë, në më Kosovë nuk është në OKB, janë kjo perspektivë që ka qenë dhe i tamë. Kosovë nuk ka qenë në EFA, në FIFA, edhe në kemi lukët në përgjivate. Po, ta shështë Kosovë në UEFA, në FIFA. Edhe veri ju nuk është në Kosovë? Jo, veri ju është në Kosovë, po... Tash përshallë, kemi kumëtore në Kosovës që lunën në kampionatët e ligës, ka dalë për ligës, kombëve dë në ligën cë, ato lënërgu stadionet, po merë miliona nga FIFA, nga UEFA, dhe më honë që kjo është mëqenje, se që shko qëllimi qdo njëriju, që qdo shëshri, është mëqenje. Ne po shqipojnë, dhe më honë, pëse po qyrë me bua ndorë këto në pashkume, që me di mëqenje, nësë me pakdo sërbis për shumë 400 miliona euro në vjetë për telekom, ose nësë me pakdo për të vjetën elektrikës për partjën e përgjohet me përgjohet. Po, me pos, që dhe të shumë me inkasu dhe me investu në rrugën, shkollën, spitalën, autostradën, të tjera. Që kjo është arsye pëse Kosovë dhe me përnatarën në komë të bashkume, me pas të subjektivitetë në vetë. Shqyqyrë zotët që kjo është të dhe interes e Amerikës me komë Kosovë antarë e komë të bashkume, pas një botë ma shumë në qeshtet globale, të më hëmë, kur Amerika ndeshës me fëqit tjera. Por, a është interesi Amerikës cilë ku fimi mbrojt një ku, me në sakrifiku, apo jo, një minën e përshemës, të të tashojmë, të tashojmë dhe të parveshën qëku. Besë që atër, në atë moment, për tjenë gjenit të interpretojë dhe të spjegojë se cilat interese e ndërtuar edhe kush është dëmtuar më shumë. Desha shumë shkurë këtë përgjithën dhe prezencë e në pyte se pyte e ishte pak ma derivative, qka nëse në përët marvesha, qka në dojët pas një zërbit, është më Kosovë dhe më Sërbi. Marvesha në ratë pa me këto divergenca që janë në Prishtinë, është shtirë të shkohët dhe të unifikimit dhe një platformën konsensuale, dhe duhet arritë para se të shkohët atje. Nuk është arritur rente, kush pëndit, kush patkoj, di dinja dhe jotë, si kërë adonë, to, po qëka do të duhet kanë zbjë vitesh, të ratë 20 vitesh. Në ratë parë, Marveshja gjithmonë është e njën, kur dohet e drejtë. Sëpse Marveshja në tonë shtëpi. Por kalkuline dhe pazarlë që Marveshjet pa drejta, ma mirë është mos bëhë, shtyën për një kohë ma adekuat për të dy pare, për të dy pokurë, se sa të bëhën kështu si që mund të ndodhë. Qëka do të bëhet, po, bëhë i Marveshja, sigurisht që do t'ishte mirë për të dy pare, në rratë parë,
për Sërbinë, se që Sërbia ka bërë qatë Kosovë. Jo të në aspektin ekonomik, po dhe politik, edhe strategik, edhe në aspektin e prosperitetit në procesin e integrimit dhe Europian, po edhe për Kosovën pashtu, Kosova do të mere në qështë të lëninit ekonomik, do të kishtë e mundësi një herë mirë të marë frym lirëshët, mos e rrugë shpinën në gaskush, dhe që anështë jonë nga qytetarët e vetë, dhe të ndimoj, si që ka bërsh me kushtetut, edhe Shqipëria në nëjën të kushtetut, ka bërsh kujtese dhe jo për një, për një hematalitet, ato që përëntojnë nuk i apin, asë nuk e bënë si duhet, dhe dini u ma mirë shumë pra. Po marveshje, po marveshje drejt, ajo do të këndel të gjitha trendet zhvillimore, proceset, do të stabilizon të mardajnë, nuk presë që do të ketë njohje eksplicite të shtetit të Kosovës nga Shqipë tjede, nëse në gjyri jo, por do të ketë një përqim, për mes një sigur një që që i fanë në gjesht, të në dhe një nëshkrimi ku do të stabilizohë mërnëmet edhe të cilat pasaj pikpytje madhe do të jetë, a do të mund, a do të ketë vëllet që a do të respektohen përveç që ose nuk ka një të besus më serios dhe më imponus se që është ashtë bashkimin Europian në zbira. Shëndetje më përë të mësafet, përveqës që është një temë njështë që luar dhe mirë se këne më shumë guvernus, edhe që këto debate dhe kësisoj debate, dhe mund të zhvillohme në Kosovë, nga përfesusht e Lëbinës Mëshemë, se që shumë të në raseve po kemi, po debatoj njëri për Lëbinës Mëshemë, se në kanë ide se si u situatër në Lëbinës Mëshemë. Për një gjyshje, po mos të gjeni propë personale dhe qëra, po për gjyshje du të dim se. Përbajtoni për një gjyshje që politika Kosovare ka dështuar. Ska dilem, 20 vite, s'ka rezultate s'ke. Ta s'ke me anë një fazë historike. Qytetarët e Lëbinës Mëshemës me vite të tëra, me historit të tëra, kanë të ndërruar që të bashkohen Kosovës. Këte ka të shku edhe referendumit, këte ka të shku edhe lufta, që është bërtu. Ta s'ke ne po vinë në dilema. Sepse sa të skoja për Kosovën, nga shtë është e mirë edhe 5 vite edhe 10 vite. Statoskoja, qytetarët e Lëbinës Mëshemës, të me thonë zbasti, zbrazi e Lëbinës Mëshemës. Ne nuk e veri një mund. Kështu që kisha me ljutë, kisha me apa ljutë që s'pa po të jemi sinqer në Lëbinës Mëshemës. Unë e jom një aktivist 14-veqarë, 35-veqarë, që kam punu për Kosovën, ndoshta disa fshatra, edhe... Ta shumë se meri personale, po. Gjithas, fshatet e bëjkorës të mëheqësme, të qundima, në me tërgjësme, të i fërëndëm të veçketare. Ta është povima të se ne për të avajtojnë vetëm dhe të vetëm, kërse s'ka për shumë të. S'pa për që një morëshmë dhe neve, s'pa për të në thoni realitetin, s'pa për të në përkrani në pipojme morale, e mështoni se ne nuk e ndrojmë vejrën për shkak gjamiëve o për shkak minarëve, ata jo kushtësit të cilës duhet ndodhë në Kosovë. Që që keni kujdesh, sepse ne jemi lodhë në shkëmë. Jemi lodhë, jemi të përcendanë për shdo dit, edhe për shdo dit përshedojmë se qëka dhe bërë të njeve. Kështu që, më smenojnë që edhe në kontekstin historike dhe kontekstin të gjohë politikës të kuptojmë, ne dhe tash, unë kam qenë ka të vetë vjetarë i kjina cina, kur s'kemi menduar me deklaratët tona të adaptojmë Kosovë. Qak nuk kemi kërkua dhe reciprocitet, vetëm mos të adaptojmë Kosovë. Ta është ka arpua për klasën e për njeve, për me në vetëm, dhe kështë nga koptonit, nga me koptonit kike, e vetëm një sugjerim, që se pyqve nuk kam për atërshqie që gjitha që ka i fërëm janë hipotetike, se nuk ditë për kur se s'kani të avunini, një qëshën për cënë duhet bisedojnë për njerës. Dhe aje që fari duhet, të më thonë, është me qenë sinqertë ndaj Lëbinës të përshirës. Edhe prandaj të është arsua dhe vizite sonë këtu, prandaj në këtë në primarë të me përseduës edhe të nësërë. Po, është në në përshka tjetër, në parë nëse nuk në të ndërën, të rraqë që nuk ka informacionë, ka informacionë. Por, në informacionë e zyrtare, në shtetë që është media, ju e di se sa janë të ndërbirë, ose të kushtëzurat, në base edhe të shantazhura nga qarëshët të ndryshme të mojnë dhe fama, erë diska tjetë, me që ka të edhe të bëjmë përpjek në ty. Por në jetë tjere të jo, jemi po asaj. Një, të e dyta në Sarani, se kjo është pjese e jona, se është e ju janë.
por shpirtisht historikisht, geopolitikisht dhe administrativisht, këtë është një shteti, të një një ka dhe studim është, po them, pa modesti, është një studim që është në një konferencë që është majtë në Institutin e Energji për 3-4 vitesh, apo ma shumë në Prishtinë, ku shumë saksisht është një abetarë se si edhe që ka të bëllë në aspektin ku shëtu si uri për drejta të kësush. Në dhe, është përpjekje ka, përpjekje të duhet jenë përbashka, dhe nuk ka këtu seleksionim kush për këndë dhe ma shumë. Sepse, sigur se Serbia që një legjitime po interesohet për qytetarët e vetë atje, do të duhej edhe ne ma shumë. Ka munges të interesimit institucional dhe ka munges për kujdes institucionale, edhe nga Tirana dhe ne e thamë, edhe nga Prishtina. Sepse nëse t'i kujti dhe johën që të përpej që ka të në vetë në një shtetë tjetër sovran, e këtu të nga një fjala një njëri që qytetari këtu një smonë të qartu në vjeshe, nuk është problemi në Prishtinë. Sa është dikon tjetër, po edhe Prishtina dhe Tirana pa tjetër që ju keni të rritësisht ka në obligime në e kësaj pjesët popullësit dhe kësit. Nëse të rrë, shkur të shqip edhe ajo, sa dhe më dhamë, ose e tërë, ose hiq. Se s'ka këtu me të zinë në sova. Prandaj, opinioni publik edhe 50% në Kosovë është kundër këtyre zgjidhje parciale. Sepse ato, dikujt të në globë, ne nga meridiane 26 ose 60, dhe nuk i ndoshta nuk i lën për Shqipë se çka bëhet në fatin tonë, por jemi të interesuar. Kështu që jemi të bindur që, si që ta nëzhi ne jemi këtu, për e parë është, në nësë një njëmë së kam qenë, në një mëna, një njëmë sepse në të bitë punojnë. E këtu e a parë, që është të pësi edhe këtu, në është për mua, asë në për shesë kam qenë, në dhe që po erdhëm pikrisht që tjetë ka ju dhe të diskutojnë, kam që debati është kulturë demokratike, debati është vlerë, edhe europiane, po edhe jo në tradicionale, se kur debatojnë në antarë të kamilës, burat e shtetista një rritë, para parësisht, unë zi dhe ma mirë, dhe shkoj ma mirë. Ne jemi këtu për atë dhe të ju nëkurajon juve që për zgjidhje tërësishme të drejta, të angazhoni edhe jo për ato parciale. Fondi, fondi, jo për me dikush që ka një erë dëndim këtu, i formës më demokratike, që është dhënë një përsaktim plebiscitarë, dhe ka një tjetër rezistencë, që për sëri është sakrifice dhe qanë dhe që nuk mund të kalot dhe nga skush. Për këtë të kjoftuar ne bashkarisht që të kemi trajtim barabart në debat dhe negociata, pra, si faktori, për të që shkon atje dhe azhëm atje, për nëse këta të përfarsoj një, edhe e për të krimit janë që përshqitët që janë në bje dhe turës, janë në popu ka nartë këtu që të interesohen dhe të ambrojnë zire më të një, pa të një në tashtë në farës, pa të keqen në skujtë për një në të gjithë, se marveshët ose bëhen bona fides në mirë përsin, ose nuk bëhen, sepse nëse bëhen të tila, nuk qasin shumë për shkatorin bënë, se të zhjidin shkatorin për. Falenderit shumë, i të nismojiri gazetarë në profesion. Për i tona me farafojsi, që do mos me nejë një cilë të thosë se faktikësisht për epilogën final nuk dhe kjojtë në përnorët e Luginës, në gjashëm të ndohë sigurisht, edhe me Sërbë të Severit të Kosovës, por edhe me klasën politike në kështë në Kosovë dhe në Sërbi. Ajo që duhet të eksoj unë është se dhe të tyre muajve të fundit, cilë mos pasi që presidenti thalë që pliti lideret të politikë Luginës një të kemë, duke të ishte fundi i Korikut apo i Gushtit të vitit kaluar, në Kosovë është konsumuar shumë debat publik, cilë mos të për studiët televizive, më në mirë po aji është prapër pastaj edhe në parlament dhe në gjithë kuriore të tjera, ku duke sikur se pare Kosovare, saksisht ajo shqiptare ka zhvilluar një monolog. Dhe më thonë, ka folë vetë me vetë me gjitha skenarët e mundshëm të zgjidhje se që është risë Kosovë, dhe së në anën tjetër në Beograd, unë nuk kam dëgjuar në një politikan serios, apo që ka pozicje veritare, që është nga partijë pushtet, të këtë folin për në një zide konkrete, apo të këtë shpallosur detaje, si ku së ne që flasin për shumë Lukina, Velju Kosovës, Gazivota, Treqa, e kështu në rrallë. E vetë një sen që është, unë kam dëgjuar presidentin sërb, i cili të thotë se
ne duhet të tim kufirin po kemi. Nëse le këtë nuk kuptoj edhe shkëllim të rekore është të është qështë të tjetër. Mirë po, unë mendoj që të qëndërisht është tjetër, apo s'ka shparisht është bërë një diskurs politikë Kosovë, nga që do tjetë pare kosovare, saksisht pare shqiptare, ajo e cilat do të dëmtuar nga këto negociata. Nga se gjithë bisedimet që po shmillohen, por edhe zgjidhja në peshe finalit të tërinë, nështë të zgjidhja të qështjes Kosovës, është bërë për të shkurtuar në këtë rast Serbinë dhe për të shkurtuar konkretisht presidentin Vučić. Për ndryshe negociatat nuk do të kishin kufar kuptimi dhe do të kishin zhvilluar si pas ati formatin kaluar për çështje teknike, mirë po se herë do të keni si duke një marveshje finalit si dhe në kuptonë dhe zgjidhen përfunditari. Unë nuk po i duan, shpesher për dhe gjohën Kosovë se po i putin Serbisë, se Serbia të shëron të shkojnë dhe bashkimin në Europian. Unë e jetoj këto, po dhe që të shumit që jetojnë në Serbia dhe për cilën në mediu me sebe, unë nuk shëllë një disponim të akteve sërbë që të shkojnë në rrugës bashkimit të Europian. Për kundë razi Serbisë i komendon të gjenje që i është, i komendon të mos këtë sancionet dhe Rusisë, të këtë të reku në hapur me Kinën, me Indit e kështu baral, dhe të këtë marrëdhënie shumë të mirë me bashkimin Europian. Dhe nëse Serbia vazhdon në këtë stat të marrëveshjeve me bashkimin Europian, atëherë do t'i përmendoj shumë shtete, nga që deputeti pyeti më herët se çka do të ndodhë me Kosovën pas 20 viteve. Mendoj se është pikërisht Kosovës duhet i ngutet që të arrijë një marrëveshje, sepse nuk është Serbia më vitit 1999, nuk do të bombardoj NATO më Serbinë, se s'po bën marrëveshje me Kosovën, prandaj palë kosovare duhet të jetë shumë sinqert këtë dhe deri në detajet më të imta të karumbullosejnë të marveshe. Ajo që kam frikë pun, i kam frikë detajve, se nga se me sa jo klasë politike, sila mas presidentës të kërkaci, kur thjevë që është e detajve në njënë përshevës, ati në nefere të t'i jelë sa kizë, dhe jo, nuk të shikohen detajet, apo jetë të nosi, apo jetë bëjë nosi. Por për të shkurtuar, presidentin Faqi vetën një mirë, dhe të bëjt një marveshje kompromisi shumë të nëndrymshme dhe është evidente se ratë parë dhe të ndërtojnë Lugina Preshevës. Nuk bëhet fjallë, këtë është mitë tjetë e ditë, se nuk bëhet fjallë që ndërtojnë Lugina Preshevës të bashkëngjitë Kosovës, po që të një konfliktit përkallë e tjatë të një kurullës, jo të autostradës, ma dhe përsi pas mendimit të temë, edhe vetë vizita Vučićit kohet fundit, si kurse që bërim veri Kosovës, muaj më parë, ku një familjerë të regojë se putit e qështetë e sërmë, edhe para 3-4 ditë këtu, duke se edhe të qërë mesajë se se të deriku është Serbia. Andaj, për të arë prej që shtë fund, mendoj se që të tjo falë të të mundohen triumfus, në anën tjetër Vučić, dhe të thonë se ka marë më shumë teritorë, që ka të tjetër vërdet, dhe të marë më shumë teritorë, në anën në vërkën Kosovës, në anën tjetër, presidenti Thaçi të përcetuat se ka marrë më tepër banorë. Përndjerit shumë. Përndjerit... Nëse kënë gutë, të ka nëmë të rrejë në bërë të në shushoj, sopa, atëherë do të mënduar mirë para se të njëse një, sepse nuk kemi të përgatitur në Kosovë, si jemi... Moshtë faj i juan. Po mirë, e përta është përfajsh të klasë. Nuk kemi të përgatitur. E, pa përgatit, nuk shkodin. Asfasofat. Në kuptimin e mjetëve, instrumenteve, diplomatikë, që mos keq kuptohet. E pra ndaj, dhe jo me shto kusht, as kujt nuk e dihot se jo. Rasishtë përmenda unë e një dhe dy kushtetutës Republikës Kosovës e shkatohet. Pra po ka për tje që e serioze edhe një institucionale, një pjesë institucionale, pa pjesë është. Edhe të shëqërisë civile kosovare që të flitet me një zërë, a ju nuk parin. Të shkosh me divergjensa, të jadish një personi që të bëj ashtu salatë e sopat, onë ndoj që si e një asu asni, të farë, pregabitur dhe asë gacëm. Servisi në gutët i ndërur kolegë, sepse Serbia me 25-ën prejtë që të hyjë në bashkimin Europian. Serbia merë shumë ndihma dhe përkravje programet e IPAS para në Tarsinit, së është tashantare, nga bashkimin Europian, Serbësia, Rusia, Gjëgatit, përveç e investinu shtarapje. Serbia në qovë se tash nuk e qëzën rastin. Pra ta është këtë inkondim në bashkisë nërkontarë që me shdo kush shpet e letë përdojat ma veshën nga dy palet, a ardhja e struktura dhe përreja të bashkimit të rëpërën njësi gazetarët vëtë atë dinikte.
është ekstrem i djathtë, ekstrem i madh. Nuk bie çfarë strukturë dhe çfarë gatishmëri dhe cilë njerëz do të vinë për të negociuar dhe ato ta respektojnë agilitetin dhe urgjencën për të bënë marrëveshje për cilën jemi të gjithë, por jo do si do. Dhe jo parcialisht, jo të dashme, apo jo. Kështu që ka shumë faktor që është interesuar dhe hinë edhe përëndimit, edhe veri ljubu që pikrish këta mundi, deri në majë, nësë të kërish pas të ashtu 7 orë, kur mogë e rinë më të të tjetë në struktura tje, se shë e pas të andër, që të kryhet të pranda insistimi disa qendrëve, disa njerëzve nga Bashkimi Evropian, nga qendra tjera të Dimanës, që pikrish prezidenti Thaçi, nga poveshje të etash, kushtetuta jo, ne të fetate e pasaktuar ati, dhe ne e njerë që e ndronë që ndrimet tash, personalizohet, është president i unë, por që ndronë që ndrimet qdo minut, dhe tash në fillim nuk është konsistent, sot të diqka, në rrënda sot të kështu, jashtë të diqka tjetër, dhe nuk e dina që ka thonë, ne, një, jo, nuk mundet kërkush. Në fa po dhe diqka e? Po ja i po e dhjetë që të bëti marveshë cila mund po sjetë këte që po të thëmi ne pashkarisht, të dhe që po privonin gjithë. Nuk jemi për të nëntuar asë kërës, por nuk jemi asë për të privilegjuar. Pra, një marveshë e drejtë dhe korekte që mund tjetë e pranushme nga popës e do të referendumë në Sarani, që ka do që bëhet edhe të sërbija dhe atje që do të referendumë në Kosovë. Pra, jemi për zgjime parimore të drejtë të barabartë të pagantuar asker. Që se kjo është e mundur një nëse jo, shtyre dhe të të kjabit. Post kryetarit Kosovës Hashim Thaçi, shpesh në dëgjojmë deklarata edhe të Vučićit se marveshje do tjetë e dhimshme, paralej mëronë se do tjetë e damshme për sërbët, për fjalë për korrigjimin edhe shkëmbimin e territoreve. Një deklarat o konë shumë karakteristike, ku thotë të arruajmë rajën Bujanot i shkojnë. Se për në zullumojnë shqiptarët nga shakrat e rajës. Një komend. Thashtë që një është po kërësit për sotë në herë dhe sa nuk shumë në gratë në veshën për në këtë di. Unë kam pyper një intelektual sërë. Sa që shë pranën opinionin sërë një? Që shë do të asiton panorët sërë të luginës në nështë se po një kemë përë? A përgjitja ti ishte që jo, kjo nuk ndohë, sepse kërë që më kërkohet në pazar për Amerikanë është për i sërdis ku kërkohet një omja e Kosovës, ka që është në qimi rrëmë me një në KB. Por për tema e ndryshimit kofeve, dhe më dhëmë, dhe i këmbime teritoreve, është duhë vëtëm për të hetuar forcët politike në Kosovë, dhe mënë, intelektuale, qëshinë civile, të gjithë ata që janë gashëm me të shumë uverimë. Se nëse nuk do të shrojë të pytja puna e përshetit, luginës përshetës, atër kërkushën Kosovë do të ashtë e që me japë uverimë për marë një një. Po, duke shtru në rënditës të sirë, atër dhe imroha njëzë që të po, që për japë, anë, për japë uverimë për marë një luginë, edhe kjo identifikohen njësit pjesë që që i cërtën nga shumë me shkodë. Kër të vjenë puna, përshamu që Ljubina betët në Sërbi edhe pëndëshohet kufiri me ju i Kosovës përshkën me Sërbije, në këmpe për të njërës, atëherë në më feta që i kanë thonë që duhet mu të sëmë më të rejshë mrapa, që në këmë për jetë i veriun, janë në një pozitë më të ndryshme. Nuk e ti, por mund që të dhe kjo, për mund të hapit edhe një zhjilje t'ilë. Pra ndaj po them, mund që nuk duhet shumë të nëzemi. Duhet presim draft marveshjen edhe të këtë herë të më honë të ditë se për qarë po bëtë fjallë. Po unë kisha ta është më shtu një pyke, unë juve këto. Sa ju si qëtarë të përginës, të bëjnë opësit? Sa e hetoni, apo e hetoni, do më thonë me vëprime, me apo implikacione që Sërbia është tu bugati,
merë shumë për të rritarë. Shumë. Jo. Me shemë po, me në tjori, jo. A i një, dhe më përmë së nëse, cilë është pështyjë ka ju e sëpësën, nga vëprimet në teren, për shembo, unë 30 jetë nga përfara, kam shkru një që katastri do të shkoje prej vërëvës, jo të vërë të katastri. Tendencët sërë për përceptimin e Kosovës, sepse unë e kam vrejtur në të po, para 30 vjetëve që tendencët sërë për tendencët për vratë të shpërmen me ndra Kosovër. Tani nëse ju, dhe më thonë, sigurisht ata që janë më shumë të impegjum, nëse do të ketë një tendencët të tjilë, sepse nëse të pashit nuk e dhe në qysh do të jetë më vreshë, ku që i që e dhe të të mbore me. Nëse Trump jetë din, atëre... Nuk e din, nuk e din, nuk jam shumë sikur që e se dhe në shimi, por shërëm dhe vëtëm këto. Nëse kësha po të shimi dhe gjumë për i kuë, nëse... Po ka të jetë fatë interesuar, por ju lutë të vikuale të janë i më konkret dhe më të qartë në kryte dhe përgjigje. Si duket, në shqiptartë nuk përkemi mundësin me kuptu nacionit. Edhe nacionit po humbi. Po ma në shemë duket. Unë jam i vidhën komune kamenicës, po jetoj këtë shumë gjatë, 50 vjetë. Edhe kom drejt me pojmë të të vajri kjarën dhe prajtë në Kosovë. Për shak të bësë kutimi, nacionit, një të drejtë, të në më shahetini mirë i kontratë në 10 milion e euro. Vesh një fjallik shasë ka kukuhu në kontratë në Bektabekën, i kubit në 23 milion e euro. Këtu, vëqisje thot, saj për këtu kufizimit është, këtu vëqisje thot, ja hoqë razgraniqenje sa Albanzima. Nuk është ndarje razgraniqenje. Razgraniti, do me thonë me shpërndo, graniti është dekzim, razgraniti është me prish. Mi ndodi, aj është për prishit kufinit, këta shqitarë s'ke kuptoj. Hashim Thaci të jetë dhëtë, unë du korizim kufimi. Nuk është të shkjetë të korizimin të asajtije, këj poli për asnani qenje, duke mësë tu Hashim Thaci pajtohet me ato. Fakti këmë është po pajtohet. Ti kuptojë nacionit, rasgrani qenje se Albancima, po të vidë. Thash, tu ka marrë në puna në Ljubin, më ne marrë të kushtë të nëmë, që i ka 10.000 balonë. Edhe mo komuna po jonë si Ljubotrë, s'ka shka të dohet, mo heqë. Se për 10 vjetë, asë në shqiptarë nësë jetë, patër nësë. Po nëmë të fjetë për presheve, për të ejtë pakur farë are, pakur farë gjivale, të nësë i për të ejtë pakur farë gjivale për mërë për qërë në tonë. Po është substanca ekonomike, me shka e buku ka me jetë. Pa, kujton të kushe. Kosta në shqiptarë njërë të nësionë. Me shka me jetë. Preshevë për të mërë, po thëtë tërë të tasjoni. Së është në tasë e urë, në biljetë një të tasjoni, në pjesë e kutarë, në zërë të dhe e qitarë të preshevës. Vesh shkia, edhe borë për tjetë. Edhe së oka të po do me tajë, orë në qështë. Së pas margeshi me nërkomtare, ti nuk mundësh, të se të rapit të evolullës me mënuën kufinit. Po do një mullar ku një 3 km. Me tre kufit, ku të katë mundesh ka e mërë, e për kurës të mështë. Se pak të një bërë, që marë e bërë, në simëtëm si gjusë në kësën, kam një pyqe për zëtëri vërërëtinë. Sjëm sa historian, por pritët se në vitin në vendë që në përste gjashtë, jenë për shkombinit. Rëgina për shqesë ka bashku, për Sërbijës, kurse periu, dhe tri komune për bashku, Kosovës, tashë. Po në pazar, po ka njerë pazari nuk shonë. Ska mundësi mund qëboha i pazar tashë. Pritja për Zëndrejë Spahirë. Pse ka të shonë i na të përna ka Ramosh Karatini, kriministri. Ato, t'i kushi pe përkramë brapa skinës, njëri dhe një shtetë dërgëndarë, apo i nati i vjenë pëse nuk është aji me në shruhë këtë. Falenderit, Thor. Falenderit. Por së mëndas, profesorë që kam tjetë kohë me në rezitu, është një kohë që me pështirë politike duke e parë vizitin e presidentit sërë
këto për shërë bëjë rapsë. Kallë të vëzitu sëndë për të falë, kurse pushtetin dhe pare ka në shërë. Po në kosë e rapare është gjithë mund. Duke e ti, ne, duke nuk e ti tërse qka, qfar marveshja ka bërë Hashimi me Vucicin, ku a thëmë kështu, se ata e di, por ne nuk e ti, ne kodë me ndoj unë se po bisedojmë. Bisedojmë se do nga tërë mofëci e buja mofëci jo, ku me ndoj se kemi ka venë. Ku me ndoj se nuk ka shkombim apo ndrim teritoreve, ku vetë më herë kjo e thratë se kemi unë Makedoni të një kasë, kemi unë dhe në Malini. Unë jam i të shprumë për politikës kosovare, për tjithë subjekteve politike, të cilët e këndërshtojnë korrigjimin me Serbinë. Pse i të shprumë? Hashimi, kër e ka qitë këtë fjallë, Hashimi të një shka, se Hashimi ka qenë në gjitha pisjeve të cilë kemë bo me Serbinë. Nuk mendoj unë se Amerika në bënd në kratonë. Aliati maj mirë i shqiptarëve. Qka mendojnë jo se sot Amerika në kre shqipënë? Cikur që shë anëllu vizita një ushtarahurë në Kosovë. Mendojnë jo se Amerika nuk e pise Serbia është aliati rësisë. Ne përbisedojnë bat vije, akusojnë, jo kjo përbot, jo kjo s'përbot, a nuk t'i mazim. Ne duhet konkretisht të të bëjmë një plan B, qka që ose vjetë e ndrimi teritoreve, po qka po e këndërshtojnë politikanët Kosovar, Lugina vetë më shtëhumme, ne e në Serbi për momente. Po qka që ose u për e velje i më tërgjitës, ku artë e kratë arsije sërbët, për politikën e kërëve. Vitja e kërëve është qëkanë që se të di edhe verjën e hupi, po buja në cilë atë me kërëve të të. Kjo është vitja kërëve. I përshëndjas profesor Beruar, unë jam nga Lëzita, kom njështë në pykje të rëtë analizu. Shqipëria, Lëndinese, që këtë jo, unë në këtë në Lëndinese, nuk i ka njërë konfliktin Kosovijese dhe konfliktin Balkanit, e Berhojta. Me e bëjë pyjtë në njështë a ju, gjukatë në komptarë a homës lecisja dhe për përparësinë në Kosovën. Të tri, jënë marë arkiva dhe jënë përcaktua të mjë përfit e Shqipërisë. Edhe nuk ina për Shqipët. Kjetë e rëzëna Shqiptoqë. A Shqiptoqë që të proces ka të në triumfus me Serbija. Para të të në triumfus. Sa e këtërane dhe është i drejtë, të dikam të një buqeqëm. Në më shkjo falenderoj që sotë jetë në zanë. Por ne jemi familiarizuar me të një të kërë parë në korrelacionet të ndryshme të në deklaratët të në gjurë. Shqive qarë që qëtëtore dhe Lëginës më shkjeve që antë një pritje pozitive dhe që. Pasi që partë shumë për tjenë mu. Unë mundua të të gjojnë në medje se fundë fundet në esë të një këto për të gjurë, të në shkjim të gjurë. Pash për ju dhe profesor Baraniu, në cilët beson i qarë që në kushtetutën në religjit. Një në nko pash dhe një komend të Zotit Sfahiru, në cilët beson që në kushtetutën në kushtin Koran, po dhe mund të shokë të të. Politika lokale jenë të jetuar kapacitetën e informacionën që që në ato bërivet sërtare dhe ne përtejnë të bëtishë një. E dryta, me si qytetarët në mësë në Lëginës në Shqeves, prishë mëri të një qërte që pëndohë në tashmë që këra Amerikanë, dhe ne praktikisht mund të jemi një augurin njërë ose një augurin zilë dhe qëja me vale në fenomenit ta. Se për ndryshe, po që të gjojmë argumentet e juve, në më shihë të qarë që lënë dhe të ishte korrigjime dhe shkëmjeri të teritorë. Ku ta theksojnë dhe një se Lëgina në Shqeves nuk është e drejtë për bëjë paralelja nësë verejë të Lëginës Përshevës. Se kërkesa Lëginës Përshevës për bashkëndisje me Kosovën datonë shumë herët që nga vitin në tjetë në referendum 92. Kurse qështja paralelës e mitrovizën datonë nga vitin 2001 këndrejtë, kërse është pas shpades
Pranë pas shtirimit të Kosovës. Ajo që dëshirojë nga ju, është që me qenë se jene zërë e opinioni publik për një vizituar të dënë të remisione, që nëse nësot e vizituat është e unë i pas rrathët i mëdhe pushtypit e juaja, që ta pasiononi një realitet objektiv, se shqiptarë një këndë të shqezës janë da ishtë të diskriminuar dhe në shqipa. Kërkojnë në medje e faktori shqiptarë, që të asajnë zërë tiranë zërëtare, që të asajnë të Prishtinë zërëtare. Se realisht, besoj që ta politikanë të jugo opinionist e mbani mirë, kështu që sa do kërë mësi që të kërion e dhe jugi opinion, të pasimisht për jubinë e në shqezës, të tishtë e mirë në të nësi për qeshen e jubinë dhe për qeshen fjallë. Ta e mirë një falenderoj dhe ju dhe këtë. Falenderi Zotri Saliu për këtë opinion, ta një kemi dhe një opinion të kretarit të komunës të mbure në oqit, Zotri Shaj Kaveri. Konkretësim, pra që jeni sot në sëtër këtë mbure në oqit, për shprejë që në rime dhe juve, ka një po tjaqin në në zhvenim në këmë se duke mundësi që të vjetë në bëjnë të shprejë në një të rjesë. Shprejë në opinionet e ndryshme lidhët me mundësit që obronë në veshja në finale në Serbi. Është më të ardoja prezentoj se një zidhe të mund që me vjenë. Por në tim, gjithë e kemi qarë se një marveshje në Serbin do tjetë një marveshje kompromisit. Do tjetë, e duhet tjetë. Kompromisi nuk është bëjnë, mund të bëjnë, po mund të edhe rilusë, edhe rilusë. Cila është arjot nuk përjet, njështë. Profesor Baradjur e ta se Kushtetuta Kosovës është një penges në një dyja për presidentin e Kosovës. Në këtë kontekst, në raport në Sërbinë, Kushtetuta Sërbisë është e penguan presidentin e Sërbisë që të një cfarë të marveshje në Kosovën për shka prambullës sajo. Dhe nëse nisemi nga ki kontekst, marveshjes do t'ketë. Ajo që është e sigur se kjo marveshje do t'bi si produkt i astaj që në zhvillinja ta e një deportimi nës superfuqive botore. Me gjitha të ju do t'kshetë në superfuqi sfert në botore me një fuqi regionale, si që Shurësia, që e ka të gjenë në Sërbi. Por, si që të një fjallë, fatet e kombëve të maja kalojnë në përfatkeqësi të kombëve të maja. Gjithë ne jemi të satë nga zëruar për shkak se për herë të parë Kosova në një proces me Serbinë e përmenë në gjenë në Prishtinës. Pas me ndimit e Kosova ka të shtu që këtë qështje të edhe këtë temë të ashtrojnë proceset e mëhershme, si në mas kur është atërru nga një pisari, për të vendosë balansë me Serbinë dhe me drejtët e Serbë e Kosovë. Por tash, kur kjo shqipët si një mundësi e fundin, ideja që proklamohet për mes presidentit, Taci, e që në përtet është një projekt, është i parë një minus për shirën të përbashkime në Kosovën e referendumin e 90 ditës, ka hasë në një nga zëvejnë popullësit tonë. Normal, gjithë të që i përmendën që një shumë të rajshme që mund të ndodhin, një coptim që mund të faktikisht të shkatrojnë në kërëve në shirën. Ne me bedishëm se mund ndodhë kjo. Dhe në gjitha takime zyrtare që kemi pasë në Prishtinë, në gjitha takime që kemi me një njëmatë në tërkontarë, e në nësë zidhja marë papranushme për neve është cotinë një vijës Prishtinës. Nëse Kosova rrinë, ta marë një vijë, dhe të posjatë për gjë, du të ishte zidhja ma mirë, por asë njës nuk është në ejmë që besojë si që më të mundohë, kjo së mërisës nuk të mundohë. Nuk jemi ne në njëmi Prishtinës ata që duhet janë imponojnë agendën për Kosovës. Cili është prioriteti nëmër një i Kosovës, Aru i Veljur, apo të bashku i Gjurinën, në Kosovët vendosë. Duhet së pari Prishtinë të ndërtojnë një koncensus i plot politik për me të cilin Kosovët të të shkojnë në bisedime. A të cilin ato në Bruxelles, apo si qka zërë ato të parte në Washington. Nuk e dime. Nëse Kosovë përcakton se korrigjimi i kufive është interesaj, ne kemi shprehë momentin tonë parimorë, se ne jemi përbashkim, me atë që fërësia teritoriale e Ljubinës Prishtinës të rruhet konform momentin tonë shprehë në referendumin e 90 ditës. Por Sirija rezervë e gjithëton gjithmonë, plani i bëmër neve e gjithëton gjithmonë, që në parim të nëzitit e fundit të kemi kërku nga Prishtinë. E kemi në që të vendosë reciprocitet në drejtat e Serbë në Kosovë.
Došla dhe Prishtina mund dalë nga kjeri proces i pëzedime me Zërbin, pa e lënda të gjësëmisë. Por, në asti moment nuk besoj se Prishtina mund dalë nga kjeri proces, pa e lënda të gjësë Serbën Kosovë. Dhe këtu duhet që jetë shansi. Këtu duhet që jetë rasti që kur Prishtina gjitha të drejta që duhet i garantoj për Serbën Kosovë, ti kushtoj një reciproke me drejta e Shqiptarë me Rëgjit. Edhe të finansimi shumë, me, dhe shumë janë 20 milion. Në zhvenim, 20 milion do të ishtë një qudi regulli, për neve një aftër 1 milion Prishtina, 1 milion Tirana, 1 milion e marrë nga Beogradi dhe Ljubljana në shëllë dhe Gjuzoj. Por dhe i tash, në mund të thëmë se 14 mjera i kemi marrë në Prishtina, presim 30 mjë të marrë, një 100 mjë e ka marrë në shëllë për maternitetin, dhe kjo edhe një kompjuter në 2003-2004 nga ambasada Shqiptare në Beograd, këto e ndima që drejt për drejt për nga. Pra, Ljubina Preshevës nuk është ajo që i prish punë Kosovës, sepse po duket se Kosovë një shtrepër po shtrohet i vetë. Po shtrohet në dy kampe. Kampi të hidraltarëve, që janë ka që me honë teritor, edhe i patriotëve që mas një kush nuk pranojnë teritor me honë. E tash, Kosova, si Kosovë është produkt i ndryshimeve të raporteve globale. Të shimja mori të tinit, rëndja fëqis dhe dikimit rusë të Balkan, edhe armën e shmeje shtetëve të bashkuare, për hek parë për fatin tonë, Shqiptarë këshin në armën e superfuqis drejtë, luftën e dytë, ka qenë në armën e superfuqis Gabushme, një vjesë në Shqiptarë, mas luftë të zbitë, Shqipëria ka qenë përseri në armën e Gabushme superfuqis, dhe kjo në ka sjellë të shtatë të atlici që të jetë. Ta është për hek parë jemi në armën e asaj superfuqie, i cila e dominon botë. Dhe po besojmë se nësë ajo ka investu 97% gjithë kapacitetën që ka pas nevojnë e të tukët Kosovë që është, që edhe sot do të ndihmoj Kosovë për të arrit një mërveshjitet. Nuk jemi pratë që Kosovë të lejoj për rrugirën e Preshevës teritor, apo resurse ekonomiki. Ashtu si shqiptuhet që e thane shqiptimi se në mund të jipet subi po tokë pa dhën ujmanin, por nuk mund të pretendohet që do të miret Ljubina pa marrë autostratë. Unë jam nga Tërnovësi, se marrë me të rikti, kur për Tërnovësi të mësallit e marrë me të rikti shumë, dhe kur të mësallit e nuk ka dajtë famën në bazarë Bojanos, me thonë, unë i kërpoj në ishin një me markë, i lokës, po i primës me jetë një të qenë. Kosovë është në të gjumë kjo se në buhim me Sërbim, për ata se japin autostratë. Për nëse ata se japin autostratë, që i më dhe nuk i marrë. Jeton e përmendi se përqeljet shumë letra dhe është para kohës misetimet. Edhe pse, jam i bindur edhe mund se një marveshje dhe është para prakëve që eksiston, dhe se një marveshje në poflasin për opcionet e mundshme që mund të ndohë, por se jo që do të mund ndikoj si një popullësi me 60.000 banorë sa mirë mbeti këtu, të që opcioni i bashkimi Ljubinës Preshevës, tërsi, të eruj tërsi teritoriale me Kosovën, është mësëri, më i dëshirushmi, por kam i bërë është që reciprociteti duhet në gjdo kusht, nëse Aleksaj Vatë Kosova nuk vendos një kusht, reciprociteti drejta në sërte Kosovës, atër vërtet nuk vlenë të pire për nukin Preshevës. Ja tamë se Kosova në ka me letra, e të bije ka me erën e Kosovës, por se ka me njësë, se ka me administrim. Serbia ka në mirë me Preshevës edhe me administrim, edhe me letra po si ka me njësë. Nëse presidenti shtetit, Lem, Buenos, a i bojkoton komunën, për të shkërëvër në shtë një mos pejtim me institucionën komunale. Por thjesht është flagrante në sjelin në një presidenti që të mos vizitoj administratën komunale, përveshën se prapa saj nuk shirë në një sinjal, simbolik, i cilë e dhe sërbe në përkyrë në këtë mundë. Si një docet, aj, mi e reshë të asumë në kapacitetin e fari komunës, nuk i kam informacionet, dhe gjithë mangësia këti procesi është se s'ka të rëzbërejtë. Askush se ti se që ka të të bërë. Në kam rriju për shkite personale se të shkën Kosovë është i vetë një informuar presidenti Thaqe, dhe i vetë një informuar në Sërbim në amëtjetë, është presidenti Vučić që di. Fare minimale, por ne përshpesojmë që në cipëndovër janë Kosova, Ljubina Preshevës të vendosë njëherë për gjithmonë prioritet edhe shtetërot, por edhe kontarë.
një fjallën ju të dëruar për të dhënë opinione gjitha pyetjeve para që të radhën më tani, shkurtimisht, natyrisht dhe me këtë edhe për mundin këtë mene. Këtë e që është të të përbën bisedën është pa përqore Shef Kamberi dhe vëtëm për e bëjë një copy-paste të komplet në më mënë pa për në shumë rrës një fjallë. Atë është për ta përpëtore, kom dhe si konkluzion të këti familje. Në më kohë si që më qëfarë do të të vrejtë më të vogërë. Beta po është një njëri që pyti për pëse Ramushi kundër Luginës. Shikoni, unë nuk përdo me hitë të që do kanë vore mirë Ramushi është ime. Unë në të shkam më për një në tim, por në këtë rast nuk për të është relevante me shprej këtu me këtë tërë mund. Por, do të thëmë të këtë, që Mashimi të prezentuar tjera letra, përpora e Ramushi tjera. Kështu që unë kam bisedu me të dytë, edhe ti që ata edhe me njerëz që kam bisedu me ta, më bërë një sotë të klartër, për notarën, dhe kam po që ata janë kanë komplet informacionet të kundër të ndryshme e një në tjetër. Si që ka të ndryshme dhe i lirmejta me Deron. Ramushit nuk është prezentu që përbashkohet në Luginë e Prishtinës, po që për me mëri njohin Kosovat, do të më sakrifiku Luginë e Prishtinës, dhe do të më shosakis Luginë e Prishtinës. Kjo është prezentimi që është bëhë Ramushit, pra te Ramushi është kundër saj vizit profil. Edhe unë jenë kundër që sojna, edhe kërtoarja tha që është kundër, edhe që shumë në cërë juve tha që gjeni kondër, sëpse mund kërë që qytetarë i Kosovës kështë më mbërë të gjeqe që pavarësia njohën të qytetarë i Kosovës është bon duke e sakrifikuve Luginën Prishtinës. Shumë tjeqë, nuk vëzat të shërërë një gjithë të tjilë. Nuk me di nëse beta po është të shkujë me përgjegjë, po me ka që kështë doshtë me përndu dhe një herë me përndruve. Aja është e mundur. Shpresoj që këto që farë fërën këtu jenë me interes jo vëtë për publikum të përshim, ne përshem që të gjërim dhe të ashoa që këtë në tradicion në Kosovë, në mënyrë që dhe të publikum në Kosovë të ishe halët dhe mënyrë në zërnimit të qëtëtarën të Luginës se si ata e shumë në gjithë të proces, kërë shumë në cishme. Medjet në Kosovë dhe duhet të ishën shumë a shumë prezente të në ndërgji, është pa të lirëmushme kjo dhe fakti ajo që thashtë që nuk një mojët financiarisht të të komunët që u pinqin për Shqiptarët nga Qeveria Kosovë dhe nga Qeveria e Shqipërisë. Është e të rëshme, është pa pranushme, edhe të dishëm të fakt në mëmbeshë. Luginë e Prishtinës nuk mund t'i prish punë në Kosovës edhe me dapësh. Mos e mani jo atë vajle. Shërnën interesin e Luginës. Kosova është pozit që me prish punë Luginës. Bëdaj këtë në kofet? Edhe i shala pëndoj unë që shtetari Kosovës i t'jam për atë që Kosova me ndihmu Luginën dhe jo me prish me i prishpun, jo me sakrifikuhe Luginë. Kjo është mesaj që të dhe kjo janë. Dhe, në fund, edhe një e përpësrisë, masu në zemi me pekaratët, kretëni, mame qëtësi, mbroni interesin të ujë, mbroni
kone të tjetë trejtë të juj, edhe kemi ma shumë kërkesë edhe në taj, jo të ndaj për gradën, në të rrështë po dhe ndaj Prishtinës dhe ndaj Tiranës. Kjo fanë dhe. Shkurt të metatorë gjatë Bizdëriu të atje që pyti për ato këndimet të 56-ës. Ka qenë një sistem tjetër, monis, janë do për qështë saktuar administrative, po dhe strategjikë në base, por ajo është diqka tjetër, qështja e tanishmë është diqka tjetër. Në të tash kemi të dojmë në dy shtete sovrane, ku në tash në shëtutën tonë e që janë të tjilë dhe duhet respektuar për ndryshe ka përgjësi, jo vetëm politike, po dhe të tjetër materiale, por në marrëveshjet ndërkombëtare që mund të bëhen, të nëse bëhen, pa më të drejta, pa dëmtuar, si që thamë, saksisht, mos t'i përsërit gjëra, ato pastaj nëse miratohen në kuvend, njënë dhe tjetër, ato janë valide dhe mbi kanë supremaci mbi ligjet të konstitutës në brashme. Kjo do të thotë që një marrëveshje ndërkombëtare, por gjithë një drejtë dhe janë dëmshme, mund të bërë nëse kalon në shumis votar si pas ligjën kruqin Kosovë dhe në Sërbin, dhe naturisht të e ka prevalit. Por, keni parasysh, në Prishtin kemi një qeveri të pakicës, e cila nuk arrin që përshet gjendë dhe një dike, që njëse në fjesë, du t'i ketë kujtë të drejta, du t'i ketë një referendum si pas përsaktime dhe të saktura, nga vetë klasa politike dhe Beogradi e ka shumicën atje, të që që e ka shumicën parlament, por janë disa probleme që përna ndodhin në dy vendet dhe jo dhe jo rasishtë edhe protestat dhe tjera tjera. Si dhe qovë, pra asë kush nuk është kundër një marveshe, po e marveshe du tjetë absolutisht të drejtë, pa të mëtuar asë kemë kamusit këtë të tjilë, kamusit këtë edhe vinë-vinë si që ta kryetarja dhe zonja. Por jo të pa drejta dhe jo të sungohen teritorën dhe të dëmtohen teritorën për rësysë se i thjeshtë nuk ka qëtësi. Ka mande gjungje, zonane, ka probleme serioze, të dyante, pra ndaj duhet pasur durim dhe duhet qenë aktiv. Duhet pritur kësaj përket transparentës nuk ka, por negociata ka, marveshe nuk ka e në base, por indikatorët e marveshes, skeleti, koncepti është i bërë, dhe pra ndaj ne do të gjithë presin, nëse njërë, po të jemi aktivë, të interesohet dhe të shojnë që fjeshtë mos të ndohë tas kushtu, si do mos e kanë fjallën për teritorën tona, e kanë fjallën për këtë pjesë dhe për veririn e Kosovës, sepse ka mësit të zgjithën të qështë të atë njërë, dihet që paqa kur, paqa ofrohet, nga një vend që ka pësuar, e dini që ka pësuar, e dini gjithë bote, atëre ajo është njaftë e kompenzushme dhe nuk ka në reazur më tepër. Që të diku shkërkon më tepër, nuk vine kufit të atë djetë par djetë, se si një kufit atje, këmë për të mbinë të caktura dhe ato janë jo për popullësim dhe ne të dorim që kujdesit jetë edhe Prishtinës dhe i Beogradit dhe Tiranës për qytetarët dhe jo për qëllinë tjera politikë. Faleminderit shumë edhe njëherë organizatorit, të vërtet kjo që në rrumë 56 në tri komunën, në rrumë vetëm tri fshatrat, minës dhe tri fshatrat të sërisë. Jo pet komunën e në pashtë. Atëherë të nëmbuar në panelistë të nëmbuar profesor, uroj që këtu informacioni po opinioni që i morë të poshë, t'i përcini dhe klasoni në media, në posë në instituciones të klasë. Tërkash, duhet falenderoj dhe të pranishmit e tita institucioneve, që ishë sot për të marë opinione dhe eksperienca nga profesorët e nëmbuar. Falenderit shumë për prezencën tuaj dhe durimin që patë dhe i panelistë.